Publikohet raporti javori i Policisë së Kosovës në rajonin e Gjilanit. Zëdhënësi i Policisë së Kosovës në drejtorinë rajonale të Gjilanit, Toger Ismet Hashani, ka bërë me dije se javën që lan pas janë raportuar 37 incidente kriminale, nga ku janë arrestuar 10 persona të dyshuar, ndërkohë që janë shkaktuar 13 aksidente gjithsej, 5 nga ato me lëndime trupore, ndërsa 7 me dëme materiale dhe një aksident me fatalitet. Gjithashtu, janë shqiptuar 776 tiketa gjobitëse për të gjithë kundërvajtësi që kanë rëndesh me ligjin mbi trafikun rrugor. Toger Hashani ka ripërsëritur aksidentin e rënd që ka ndodhur në qendër të Gjilanit, ku një kamion ka shkaktuar aksident zinxhiror duke lënë një person të vdekur dhe disa të lënduar, të cilët po trajtohen në spitalin regional të Gjilanit. Aksidenti i rënd kishte shkaktuar edhe dëme të konsiderueshme materiale në vetura dhe në hapësirë publike. Rasti vazhdon të hetohet nga mekanizmat përgjegjës. E kur jemi tek gjendja e komunikacionit, fushata vetëdijsuese e quajtur brezi i sigurisë e ndërmarrë nga Ministria e Infrastrukturës në bashkëpunim me Policinë e Kosovës në të gjithë territorin kosovar vazhdon deri në fund të muajit mars. Toger Hashani ka njoftuar se javën e kaluar edhe në Gjilan është zhvilluar kjo fushat, ku janë shpërndar fletushka vetëdijsuese, vendos rripin e sigurisë për sigurinë tënde tek çdo automjet në komunikacion. Në rajonin e Gjilanit kanë qenë edhe një ekip nga Ministria e Infrastrukturës, nga Divizioni Trafiku të Rrugor, si edhe nga Drejtoria në kuadrë të Ministrisë e Infrastrukturës, kështu së bashku me njësitit të trafikut rajonal në dy akse rrugore, në akse rrugore Prishtin-Gjilan në dalit të Gjilanit dhe në akse rrugore Gjilan-Kamenic të rreth rrotullimi afër fabrikës e baterive, janë shpërndarë edhe fletushka të ndryshme të cilat e kanë pasur vetëm një moto, të më thonë, vendos rripin e sigurisë për sigurin tuaj. Kjo kampanjë është mirëpritur nga opozitësit, dhe atë ditë vetëm ua kemi të rrëhequr rrejtjen apo vëmendjen që të përdorin rripin e sigurisë, gjersa më pastaj edhe në kontinuitet të gjitha ta që hasën dhe, më thonën, dhe nuk e përdorin rripin e sigurisë, sigurisht se do të ndëshkohen konform ligjit. Sa i përket rasteve kriminale, Toger Hashani ka vequar dy raste, një incident posedimi substancave narkotike që kishte ndodhur në kompleksin e shkollave të mesme të Gjilanit. Policia Kosovës, njësitet patrolluese nga stacioni policori Gjilanit e kanë ndarë një të dyshimt të mitur në kompleksin e shkolla këtu në qytetin e Gjilanit dhe kanë pasë a i ka hullë nga gjepi, dhe më thonën, një qese të vogël, ku ma pastaj është dyshuar tje substancë narkotike. I dyshuar është ndarë nga policia. Rast tjetër që Toger Hashani ka vequar është vjedhje e rënd, rast ky i raportuar në stacionin policor të Kamenicës. Ankusi shqiptar shtetas i Kosovës me 12 mars 2019 ka raportuar policinë e Kosovës në Kamenicë se personat tani për tani të panjohur e kanë hapur me forcë një dritare të zyreve të Bashkisë Islame që ndodhë në podrumin e xhamisë në këtë qytet dhe dyshohet se nga të kanë vjedhur disa dokumente. Policia e Kosovës ka dalë në vendin e gjarës, ka filluar hetimet dhe është u punu intenzivisht në mënyrë që të dihet e vërteta dhe të gjenden personat që kanë kryer këtë vepër të shumtuar. Në raportin javor të Policisë së Kosovës në drejtorinë rajonale të Gjilanit, janë raportuar edhe rastet një lëndim trupor që kishte ndodhur në shkollën filore Recep Mala në fshatin Topanic, për shkak të një mosmarrveshjeje mes një mësimdhënësi dhe drejtorit të shkollës. Rasti tjetër, bazuar në raportin e autoriteteve policore, është edhe rasti klasifikuar si organizimi skemave piramidale dhe lojrave të bigjozit në mënyrë të paligjshme, ku policia Kosovës, përkatësisht njësitet e hetimeve nga stacioni policor në Gjilan, kanë asistuar inspektoratin e administratës tatimore të Kosovës, me që rast është mbyllur një bastore Euroloto. Sipas zëdhënësit të Policisë së Kosovës në drejtorinë rajonale të Gjilanit, Toger Ismet Hashanit, të gjitha rastet varësisht nga natyra janë proceduar në mekanizma përkatës.